Po ashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është përmendur që asnjëherë nuk ka prekur dora e tij dorë të ndonjë gruaje, që nuk i lejohet. Domethënë përveç atyre që i ka pasur mahrem ose gratë e tij me nikah. Përndryshe, kur kanë ardhur për besatim gratë që tregojnë se janë besimtare, e ka zgjatur dorën, por pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë la usafihun nisa. Domethënë unë nuk ju flas grave për dorë. Edhe shikimi i tij ka qenë i ulur, do thotë i ka sjell shembujt më të bukur për ruajtjen e këtij morali. Edhe ajo është shembulltyra ynë sallallahu alaihi wasallam. Pastaj ky moral ka qenë morali i gjithë pejgamberëve. Pra kjo çështje nuk është prej atyre çështjeve që abrogohen në fe nga një pejgamber në një tjetër. Do të thonë secili pejgamber ka thirrur për këtë moral, edhe njerëz që e kanë pasuar atë fe të atij pejgamberi, do të thonë e kanë ruajtur çështjen e moralit. Madje thon dietarët, edhe ata që e kanë ndryshuar fenë e pejgamberëve, do thotë kanë nxjerr tjetër fe, këtë çështje nuk e kanë ndryshuar.